Ikje nga identiteti. Po fakt se është kompleksi këtu, këtu kompleksi i këtyre trive. Është një fjalë popullore shumë e qartë. Mos u bën ai që s'je, se s'je asaj që je. Fiks. Ikja nga identiteti, frika nga vetveta, krijon mundësi me bon rrugë të reja, sepse kur krijohet rruga re, kur mbyllet e vjetra ose humbet, kur e humb rrugën, ti ki me bo alternativa me gjetë një rrugë të re, me qelë një... A pat humb rrugën LDK që... Absolutisht, shiko, LDK... Ju desht Abdixhikut me kriju një rrugë të re? Ka ndjesë para në fula, po LDK ka një kulturë demokratike. është partia parë postkomuniste në Kosovë. I gjithë shtresa intelektuale, edhe patriotike, edhe i shtresa e LKJ-së, partisë së jënë bashkangjitë në një subjekt të caktuar në politik, dhe ka qenë 90% e popullit orientuar në këtë mirë e keq, i deshti dikuj se deshti, e pranoi dikuj se pranoi, ka organizu sistemin paralel, që në shkollat, sot edhe ne jena, unë personalisht aty më fora aty në shkolla, që kena kryu për para, sepse sikur të ishte ndërprej cikël, nuk e di çka do kishte ndodhur më vonë. Arsimi, shëndetësia, etj, etj. Dhe sot të vjen situata që të hyn dikush në krye të LDK-s, me vullnetin, unë jam i bindur që ka qenë vullneti më i mirë i mundshëm. Ka qenë vullneti më i mirë i mundshëm për më bo zgjidhjen më të mirë të mundshme me zotin Abdixhiku. Por, veç një i çmendur, po bërë me përsërit, pret rezultate të ndryshme nga mostrat të njëjta. Që katër parë zgjedhje, humb zgjedhje dhe prapë thot, unë jam në rregull, jam i pagabushëm, pra, nuk e di çka duhet me bo tjetër në një parti politike, një lider që humb zgjedhjet. Po, Nëse jo. kujtohet Abdixhiku pa të thonë, do ta, kur u vendos kryetari i partisë politike, do të krijohet në LDK kultura e llogaridhënies. Pas çdo cikli zgjedhor duhet të ofro, të Vetë hapim Lumir rrugë. Abdixhiku ka thonë që... Personalisht ka thonë. Vetë ka thonë. Dhe nuk mundesh me thonë ti që kemi rritje, sikur thënë natën e zgjedhjeve, kena mësuar në klasë 5, 5, 13, 18, në klasë parë mësoj numrat, për kishin ngatru. Dhe prapë në fund rezultati ku është? Me deputet. Prapë është në vendin e tretë. Artan,